96 minuta shënë në ora në këto qaste, ne imi rikësue në këtë pjesë të tretë të programit Suaj Mirë Mgjes, ku si gjithmonë trajtojmë tematikat të ndryshme. Sot së bashku me mua në studio është Esmeral Gjafa, avokat Mirë Mgjes, Mirë Sena Erda. Mirë Mgjes, Mirë Sena Falem deri që prano ftesën, do të flasim në fakt për një tematik që lidhet pikërisht. ishtë, unë jam zitur nga dita e sot me në, dita e djeshme, më falni që ishte një qërshori, dita ndërkomtare e fmive, por gjithashtu edhe 4 qërshori shënon dita ndërkomtare të fmive, viktimat të agres Dhe pikërish këtu do të ndalemi sot sa respektohen pikërish të drejtat lirit e fëmijëve në vendin tonë dhe cilat janë masat e marra nga institucionet përkatëse për respektimin e këtyre ligjeve. Faktikisht unë e kam thënë edhe e er të tjera që ne si shtetë nuk është se vuajnë për ligje. Ne jemi të parët për të patur ligje, pas taj pjesa e respektimit të tyre është pjesa me vështirë dhe që le për të dëshirua. Ne si shtetë kemi plot instanca shtetërore, qoftë nga Ministria e Mirqenjes dhe Kujdesit Social, qoftë nga strukturat e bashkive, strukturat lokale, qoftë edhe nga organizata jo fitim prurë se OUF, mm -hmm. të cilat janë shtuar si kërpudat në basë shijut në vendin tonë. Dhe këto organizata neve i shofim që të reagojnë vetëm kur ka ndonjë rast të rëndë pasi gjatë gjithë kohës, rrinë dhe më të mua përmuam duke nësi kur punojnë vetëm për të marrë fondet dhe për t'i prishur për qefet e tyre, se sa për të bërë punë në bast të objektit që kanë këto si organizata. Në qoftë se do t'i referohemi registrit ku registrohen OEF-et, pranë në gjukatës të tiranës, apo qoftë edhe që këbës, kemi plotë organizatat të cilat kanë në fokusin e tyre mbrojtjen e drejtave të fëmive, por që realisht ne nuk e se kemi parë ndonjë aksion për të patur mbrojtjen e të drejtave të fëmive. Këto organizata funksionojnë thjesht me programe financimi, aplikojnë për të marrë ndonjë donacion dhe bëjnë disa foto dhe disa aktivitete thjeshta për t'u quajtur. Sa i përket abuzimit me fëmijët. Kemi patur disa ngjarje shumë të rënda para disa ditësh në vendin tonë që kanë tronditur mbar opinionin publik, po kur themi abuzimi përfshihen këtu të gjitha, abuzim fizik, mendor, seksual, si janë rastet sepse nuk kemi të themi shifrat e raportuara fikse se sa janë rastet e dhunës të raportuara pranë gjykatave kryesisht për fëmijët, sepse përfshihen të gjitha dhunë në familje oh. ose dhunë në përgjithësi. Atëherë për sa i përket këtë abuzimit të fëmive, normalisht familia është baza ku një fëmi merë er edhe pjesën e edukimit, por edhe formimin. Më pas në qofë se dalim jashtë banesës është pjesa e rethit shoqëror, apo komuniteti shoqëror ku jeton në lagje, më pas shkolla dhe gjithë ambienti shoqëror i vëndit tonë. Abuzimi me fëmijët ka abuzime nga më të ndryshme, Normalisht stresat në nevoj nisin abuzimin me fëmijët duke i nëzirë ata për të lypur apo për të kryer vepra të tjera penale. Qofte dhe vjedhje për të siguruar të ardhura për familjen që babaj të pira ki dhe taj qofte, edhe duke u shfrydzuar fëmijët, më pas ka patur abuzimet të cilat ishi në pjesën e dhunës, ku prindrit i fusnë ndonjë datsk, por tani datskat janë bërda edhe pjesa tjetër është uh, abuzimi uh, seksual, i cili ka ndodhur kote fundit dhe ka, ka siel pasojat të për të rënda dhe është shtuar ndjeshëm uh, në këtë situatë. Normalisht një deputete që vazhdojnë të jetë deputete vendit tonë dhe ministre, tha që këto situata kur ndodhin njarja e ka vajës, që mm -hmm. ofse ju kujtojnë, Ta këto situata ndodhin ku do në botë madje bëhen dhe filma, unë nuk, nuk e di se si mund të ndodhi të, dhe... deklarata që u shpërndan një, shumë edhe ndikua në opinioni publik. e publici. cila ka këtë loj mendimi dhe këtë loj qasje me fenomenin, apo aqë më tepër edhe një femër, një deputete, më pas një ministre, e cila ka këtë loj qasje, thjeshtë e thjeshtë për të mbuluar pa e shtetit, për të vepruar në pjesën e mbrojtjes të drejtave të fëmijëve më duket tepër absurde. Ishin Normalisht, disa personazhe, mendoj... ndjes që të ndërpres, ishin disa personazhe në fakt që e, e rithan pikërisht të njëjtën deklarat ose ndodhi që në të njëjtën logjik mendimi që raste të tilla ndodhin në shumë vende më të zhvilluara, kështu që mund ndodhin edhe në vendin tonë. Kjo është normale. Dhun edhe probleme dhe mosbatim ligjik kanë në çdo vend të botës, por kjo nuk do të thotë që ne duhet t'i pranojmë dhe të mos bëjmë asgjë për t'i riparuar. Ne nuk duhet të legjitimojmë veprimet e kundralishme. Mm -hmm. Pasi ai veprim nuk është vetëm i momentit pasim lë shumë njoll në në pjesën e mendjes të ati fëmije të abuzuar e cila nuk mund të gjatë gjithë jetës së vetë. Normalisht këto janë ca situata monstruoze dhe për mendimin tim shteti duhet të ndërhyjnë liqë pasi masa e dënimit për abuzuesit është të për e ullët me gjithë se parashikon dënim me burgim ajo kurse si nuk legjitimon atë veprim që kryhet për këto llojve prash penale shteti jon megjithse ka hequr dënimin me me vdekje mendoj se për disa vepra të caktuara sidomos këto të cilat kanë të bëjnë me fëmijët pasi ka të bëjë me integritetin e fëmijës, me zhvillimin e tij mendor dhe me zhvillimin e tij shoqëror, ë besoj se duhet të rikthehet dhe të vendoset dënimi me vdekje, pasi vetëm kështu ne mund të të minimizojmë ose të zhdukim këtë fenomen i cili është kthyer është kthyer në modë. Para si pak kohësh ishte rasti i dhunuesit e këtyre rasteve. Po parashikohet të dënimi varet nga mënyra se si kryhet, po masat e dënimit që janë dhënë nga ana e gjykatave nuk i kanë kaluar 4 apo 5 vjet burkim. Ëh maksimumi që është dënuar ka qenë një pastori një kishe për rastin e dursit që kishte abuzuar me disa fëmi dhe ka patur një mas dënimi dheri në 12 vjetë burgim. Por kurse si kylloj dënimi nuk mund të, të zhduk fenomenin apo të minimizoj fenomenin. Në qoftë se ne nuk e rikthejmë këtë dënim për vepra penale të caktuara, sidomos ato që kanë të bëjnë me, me fëmijët, pasi fëmijët janë ata të cilët janë më të pambrojturit, të gjithë jemi prindër, dhe kurse si nuk kemi se si të ashtëtojmë fëmijën nga këto loj abuzimes dhe abuzuesish, si do mos në jetën që jetojmë, në qofë se do shofim rjetet sociale i ketë mbushura plot me video live, të cilat luen me nga fëmijë të mitur, dhe në qofë se ti shikon e, temat e diskutimit të cilat janë atje, ato rrotullohen vetëm rreth seksit dhe nuk ka as edhe një lloj teme tjetër për të cilën ata të flasin. Normalisht shteti ka plot mekanizma për të ndryrur në këto pjesë dhe sigurisht që në qoftë se ne nisim të ndëshkojmë me masa ekstreme abuzuesi, do minimizojmë këtë situatë në cilën ndodhet. Kjo vjen edhe për shkak të formimit të abuzuesve, të zonave në të cilat kryen, mirë po shof që harta e Shqipërisë është e mbushur plot me abuzimet të tila dhe nuk është se është në zonat caktuara, nuk është se është e ndarë në zona rurale apo në zona Andrei. të cilat janë kryesisht zonat urbane. Kemi abuzues duke filluar që nga shokët e tyre dhe në pas bëhet grupa abuzimi, kemi abuzues të cilët kanë qenë në detyrë për të mbrojtur shteti, siç ka qenë roja e shkollës, mm -hmm. dhe ai është kthyer në abuzues ndaj fëmijëve të mitur. Kemi abuzime nga më të ndryshme të cilat kurse si nuk kanë ë ndonjë një ndarje për sa i përket nivelit arsimor apo nivelit ekonomik të abuzuesit, moshës të abuzuesit, kështu që un do kërkoja dhe normalisht këto ojf të cilat marrin lek nga Bashkimi Evropian duhet të ngrejnë zërin dhe të marrin nisma ligjore për të ndërhyrë në kodin penal, se sa të meren me pankarta edhe ca dalje nudo, të cilat më duken shumë të pajishme për, për vendin tonë. Nisur nga kjo që sa citove, sa i përket nivellit, rësimit, apo zonave, ku ndodhin këtë raste, raport i fundit në fakt që ne kemi diskutuar dhe her tjetër në programin thua e ka qënë 23% të dhunuës vejshin pjesë administratës, dhe kështë e një fakt alarmant në fakt. Kështu që nëse i shojim edhe raste të denoncuara që rritën vit pas viti, kjo të dy aspektet themi, e para ndërgjirësimi më të mas të të gjithë tyre që dhunohen apo të familjarve të tyre, një besim ndoshta më tepër ndaj institucioneve, por edhe faktin tjetër që mund të jenë në shtim rastet e, dhunës, qoftë në familje, qoftë edhe edhe jashtë rrethit familjar. Ne kemi patur raste ndoshta kjo përqindje e administratës do të thotë që administrata s'ka çfarë pune të bëjë dhe merret me këto budalli që ka dalë nga kontrolli. Kjo duhet të parë në një tjetër këndvështrim. Kurse për sa i përket pjesës të familjes, familja në plot raste ata kanë shkuar për të bërë denoncimin dhe janë gjetur para e, mos ndërhyrjes së, së shtetit, kryesisht policisë, apo kur edhe policët janë kthyer në persona të cilët më pas jo kanë vazhduar abuzimin me. duke u siel më kej se abuzuesi për cilin ata kishin shkuar për ta denoncuar. Ne kemi diskutuar edhe her tjetër, është edhe problemi mos funksionimit si që duhet të ligjit të mbrojtjes, të urdrit të mbrojtjes, kështu që janë shumë problematika. Ndryshimet e fundit që janë bërë në ligj, sa i përket largimit të dhunuesve në momentin e denoncimit, kanë dikuar ndoshta në ulljen e rasteve të Un, denoncuara? Unë, e kam të ndërë tjera ë uh, nuk është zgjidhja që ne vetë të largojmë personat. Zgjidhja është që ne duhet të ndërhymë për të parandaluar këto vepra. Pasi ne një fëmijë si shtet ku gjithmonë ndryhet pasi ndodh një fenomen dhe nuk merren masat mm -hmm. në vazhdimsi për të minimizuar këtë fenomen. Mjaftohemi me rastin e izolimit të këtij fenomeni dhe nuk kryet as ndonjë studim apo nuk ndërhyet as me politika për të minimizuar këto lloj fenomenesh. Qoftë edhe nga ana e policisë, policia gjithmonë ndërhyn pasi kryhet një vepër penale dhe gjithmonë autorët i ikin drejtim paditur, policia shkon drejtim paditur edhe Bas 3 ditë është arrojt gjdo në këtë vend, dhe kjo është më e rëndë se gjdo gjë tjetër, unë përsëri i qëndroj me ndimit që gjerat nuk mund të zgjidhen me aksionë. Nuk mund të zgjidhen me aksione, por të gjitha instancat shtetërore dhe jo shtetërore, të, të cilat bëjmë pjesë organizatat jo fitim prurse, shumë vetat do thonë që farë ka kymë e këto OJF, por normalisht ato marin lek për të kryer një veprimtarit të caktuar për të mbrojtur drejtat e fëmijëve, për të zhvilluar të rinjt, për të integruar të rinjt në shoqëri, për të riintegruar ata të cilët kryejnë vepra penale në shoqëri. Dhe fakti është që thjesht marrin ato leg bëjnë dy foto dhe kaq mjaftohen. Instancat shtetërore duke ndenjur jo aktive dhe pasive në këto lloj situatash duke mos patur specialistë të fushës, duke marrë në punë persona të cilët sa po kanë baruar shkollën dhe nuk ju ka thënë njëri pun në nuk e din se si funksionon shteti, nuk e din se si funksionon administrata, nuk e din se si të silen me njerëzit edhe se qëfar dhe tyra është duhet të kryen, pasi edhe puna në administratës si puna e notit që mësohet në det, nuk e mëson do të në libra, si ulë ndaj publikut apo ndaj masës, por duhet që ti jesh në punë me njerëz që duan të punojnë dhe të vazhdosh të punosh, vetëm kështu ne mund të kemi minimizimin. Kurse si nuk e zgjidhja që ne një person i cili kryen një dhunë ne ta marrim dhe ta largojmë nga banesa apo ta degdisim, mund ta largojmë nga qyteti, por nuk si është zgjidhja. Si ndalohet e... ripërsëritja e këtyre rasteve të dhunës, ndërkohë që ajo ka ndodhur tashmë? Në një far mënyre mund të merret një mbrojtje për një far kohë, mm -hmm. pasi ai i cili dhunon përsëri do shkoj të dhunoj. Urdrat e mbrojtjes e po largimi apo dëbimi janë me afat që jepem nga gjykata dhe në basi përfundon kjo afat për së rikë dhe bëhen të njëjtë asipo. Ka si patur rastën nga eksperienca juaj në gjithë këto vite si avokat që rikë si fenomene ose këta dhunues janë më agresiv dhe shfaqin të tjera shenja dhune ndaj i familjarve? Përshka këtë vendosis kemi... masës arestit apo të urdrit të mbrojtis? Ne kemi raste të plotë sepse fajit thot populli është një qyrkë që nuk e vesh asë dhe ata me gjithë se kanë dhunuar fajnë një alenë personit i cili ka denoncuar, nuk është e, e quajnë vetën fajtor për atë veprim cilin ka kryer dhe duhet që dhe ata të, të ndëshkojnë. Normalisht që nga ana e bashkive që janë njësit për mbrojtjen e viktimave duhet të ketë persona të autorizuar të cilët të jenë kryesisht psikolog, që duhet të punojnë me dhunuesitë në qofë se ne nuk punojmë me dhunuesit që ta bëjmë të kuptoj se qfar veprimi ka kryer. Jo veprim të dhunu shumë por veprimi cili nuk cjel të mira në familje në veten e ti, të personat e ti të afert, kurse si ata nuk mund të kuptojnë se qfar kanë kryer. Kjo është pun e cila duhet të kryhet nga ata të administratës cilët paguhen, pasi ne nuk na mungojnë as ligjet, E, nuk na mungojnë as strukturat, uh -huh. nuk na mungojnë as njerëzit që paguhen për të kryer këto. Po duhet ende po, duet shumë punë pun. për të mirë funksionuar të gjitha këto hallka që të shkojmë tek parandalimi, jo tek trajtimi i rasteve. Kërkes, kërkesa e llogaris dhe llogaridhënia janë dy gjëra të cilat duhet të funksionojnë më së tepërmi në pjesën e administratës pasi në qofë se ne nuk i kemi, këto ne mjaftojemi me raporte bosha. Punojnësit e administratës nga rëkojnë me raportime të cilat janë pa fund të lojeve nga më të ndryshme dhe nuk mund të kryojnë efekt shmërinë apo nuk mund të japin efekt shmërinë për cilën ato institucione janë kryuar. Ne mjaftohemi akoma, e cim, si ndoshta kanë gellur kjo nga koha e komunizmit që ikni me plane 5 vjeqare dhe përsëri eci me plane 5 vjeqare, sepse kjo loj administrate është dhe është brumosur me, me këtë loj sili. Normalisht në qofë se nuk ndryshon pjesa e, e administratës dhe e perceptimit të administratës, në qofë se nuk ndryshon pjesa që shiko, kjo ko ka ndryshuar, nuk jetoj më në vitet para nëndjetës, nuk jemi më në vitet nëndjetës, jemi në vitin 2021 ku gjithë shka është e informatizuar dhe teknologjia bënd qudira. Dhe në qoftë se ti në kryet administratës vendosë njërin që nuk e ka i den se si funksionon kompjuter, ja i s'ka se si ti kërkoj logari personave. Ata kanë ngelur me pjesën e ligjeve dhe të librave që në kohën e gjagjit e nverësi që janë brumosur, mua më vjen keq që në në vendin tonë, në Korçën tonë, kemi ende drejtues të kësaj kategorie ku kryesisht shkojnë vetëm sa për të marrë rrogën dhe pjesë të administratës, në qoftë se ti kërkon të marrësh punonjës në pjesën e sektorit privat, shumica duan të punojnë në shtetë se sepse kërkesa e, e Londrës është më pak. Shtetet e tjera të Evropës. Shtetet e tjera duan të punojnë privat sepse normalisht ti paguhesh për atë punë që kryen dhe vlerësohesh për atë punë që kryen. Kurse në pjesën në vendin ton të dashur mjaftohemi me një rrogë shtetërore, të cilat nuk është se janë rroga të mira, po ti referohemi pagesës, dhe në të tilla kushte ndodh që të mos kemi punën apo të mos kemi rezultatin të cilin kërkojmë. Plus pjesa tjetër e cila ka të bëjë me pjesën e militantizmit politik, ku nuk është se kërkohet civia apo kërkohet karta e antarësimit në parti. Edhe këto na kanë lënë këtu ku na kanë lënë. Kan kaluar 31 vjet nga rënja e komunizmit dhe ne jemi përsëri pavarësisht ndryshimeve të fasadave në mentalitet që kemi ndryshuar shumë. Kemi shembuj shumë të mirë që mund të marrim nga vende të tjera, por gjithsesi e tham që ka ende shumë punë për të bërë që këto hallka të funksionojnë ashtu siç duhet, këto struktura, këto organizma, qoftë shtetërore, qoftë edhe kështu organizata të ndryshme, por nga ana legjislative, kthehemi sërish tek respektimi i ligjit. Çfarë mund të bëhet ndryshe në këtë rast? Çfarë mund të përmirësoj situatën? Përmendëm pak më parë dhe ju e cituat rikthimin e dënimit me vdekje dhe ky është një debat që hapet her pas here sa herë që ka raste të tilla që denoncohen edhe që shqetësojnë bar um, opinionin publik, edhe vetë njerëzit e shprehin këtë gjë. Çfarë mendon si një profesionist i kësaj fushë? Duhet rikthyer ky dënim? Unë i qëndroj mendimin tim që duhet të rikthehet ky dënim. Mm -hmm. uh, dënimi me vdekje ka qenë deri në vitin 2000-2002 në mos dhe më pas për të hyrë në bashkimin e Europian u kërkua që ta iqnim dënimin me vdekje. Edhe në basë që u oqë këtë dëni me vdekje, krimet kanë qenë nga, nga më të rëndat, edhe nga më të ndryshmet. Normalisht, në qofë në themi që dënimi me vdekje është kelë parimet e demokracisë. Pikrisht, kjo është arsua pëse Amerika është feshur në pesmët madhe të vendeve. Amerika është në e demokracisë dhe ka dënimin me vdekje. Që që ne më mirë të mosim në bashkimin e Europian, por të jetojmë brenda kushteve normale të jetesës pasi kemi kaq vite që duam ta bëjmë Shqiprinë si gjithë Europa dhe prap kemi ngelur më në vend numër edhe duke lënë këta personat të cilët abuzojnë në qarkullim të lirë, normalisht a i kur është në burg duke vuaj të rëdënimin, një person me se si të përmirësoj teknikat e ti për të kryerat të veprim kurse si një person i cili kryen veprime apo vepra të dhunimit seksual. Kryesisht me të mitur, normalisht aty në burg unë kam punuar në pjesën e burgut dhe njoh se si i trajtojnë të burgosurit mm -hmm. këta lloj personash dhe normalisht këta persona do kthehen në një rrezik më të madh në momentin kur do dalin mbasi të kenë kryer dënim Është ajo që thonë më parë. Edhe pjesa e dënimit me vdekje i lënë në vend, ata edhe parandalohet mendimi im, sepse në qoftë se një person i cili kryen një vepër penale dhe dënohet me vdekje, kurse si nuk mund të ketë personat të tjerë budalen që të përsëritin Do të, të njëjtin shembull. Um, nëse ndalemi tek regjistri kombëtar i dhunuesve, ka qenë një nizm për të krijuar një regjistër të tillë si e shikon këtë veprim? është një hap për të parandaluar? Ne i njofim dhunusit. Nuk është se po shpikim bombën për me këtë registrin e mm -hmm. dhunusve, edhe duke pare emrat, neve të shofim se cili është dhunusit. Ja i kemi në registrë, i pa me emrat. Kusht do shofi dhe të ndjeki si e ljene këti dhunusit ata nuk është se veprojnë në publik, nuk është se veprojnë hapur që ti. Është më tepër se vendi ynë është i vogël një dhe kemi një ohje të tilla lokaliteti është normalisht shë... E... persona të cilët kanë kryer këto vepra penale kanë dalë me emër me mbi emër. Mm -hmm. Dhe kush i kush është i vëmendshëm i dëgjon dhe i fikson këto emra mbi emra dhe fytyrat e tyre s'ka ndonjë gjë e cila mund të ndikojë në pjesën e parandalimit apo të paksimit të këtyre veprave penale, në qoftë se ekziston regjistri. Atyre ju del emri në televizion, ju bën 3 ditë publicitet, bën 3 ditë zhurmë, edhe pastaj janë shuar këto zhurma. Nuk kemi më ndonjë nismë e cila të shkojë deri në fund dhe të Këtë të ngulli kam në atë që kërkon që të realizoj. Të jap një zi dhe për fundim të arra. Mua më, më duke të e, e kotë kjo, kjo lojë sielje, pasi ne marim shembuj dhe ligjet tona janë të papara, ne marim shembuj të suedis, të norvegjis, ndërko që jetojmë Shqipëri, pasi edhe një nismë ligjore duhet i përstat e dhe nivelit social-ekonomik të një vendi, jo t'i marim, i bëjmë copy-paste edhe i hedhim në aktivitet. E këtë edhe në qështet tjera. Por, nësi shoqëri civile duhet të kërkojmë që të ndërrujët në ligjë duke u rikëthyër dënimi me vdekje për këto doj veprash monstruozë. Bashkimi Europian edhe pjesa që pse u oqë dënimi me vdekje, ishte që jetën ta jep Zoti dhe vetëm Zoti ka të drejtë ta marrë, por normalisht kur ti kryen një vepër penale kanë edhe njerëzit të drejtë të ta marrin jetën sepse nuk je i denj për shoqërinë ku kur jeton. Gjithmonë është diskutuar për ende nuk është vendosur një ndryshim i, i këtij. Sepse zgjatin vetëm 3 ditë. Të me madhe tre ditë zjatë mirë, nëse flasim për mënyrën se si ndishen këto raste, rastet e denoncimeve të dhunës në familje, të dhunës fizike, mendore, apo qofta saj seksuale. Si e shikon, kanë patur një procedur dhe një ndjekje të duhur dhe ka kriuar kjo një besim tek populata, tek të gjithata njërës që ndoshta nesë do të ndodhen për para një situatë të, të tjilë që të kenë besim dhe të vazhdojnë të denoncojnë këto raste në institucionet për katsa? Në fakt, besimi i popullit në institucionet ka, ka mbaruar pasi masa më te përbeson media, dhe median e ka këthyrë në një institucion denoncimi dhe kalzimit të veprave të ndryshme penale, se sa të shkoj edhe ti drejtojt instancave shtetërore. Në kjovë që ne nuk rikthejmë besimin në popullë, që shteti funksionon dhe shteti kryen detyrat për të cilat paguet, institucionet janë të përgjeqme dhe kryen ato për të cilat ata paguen, normalisht nuk mund të kemi kurse si një besim në institucion. Ne mund të bëjmë ligje pa fund, të shkruajmë pa fund, të marim masa pa fund, të bëjmë programe pa fund, por në qofë se ata cilët janë në kryet institucioneve, nuk kryen dhe tyrat për cilat janë vendosur dhe janë emruar, është krejt e kotë që ne të kërkojmë më pas të ndryshojmë ligje apo të bëjmë ligje të reja. Ne duhet të ndryshojmë mentalitetin, administrata duhet të kuptoj sepse është. Administrata nuk është në punë për të marrë rogën në fund të por është për të shërbyrë. Në qofë se nuk i del ajo rogë që merë, le të japë i vëndin një personi i cili dëshiron të punoj, dhe i mjaftojnë aqë letë që merë. Sepse e thonë, ne ka që paguemi, po ti e ke zjedhur vetë atë vëndë punës, ka marë njërin zord, zord të ka marrë njerin me zorë dhe të thotaj dhe të rishkë. Gjej një vëndë punë tjetër ku të paguesh më shumë edhe të punosh jo të ngrofë shkarikën nga mjezi nga ora 8 dërën 4, se po vajti ora 4 pa 2 minuta i shëvë gjithë jashtë. Mirë, kjo është një tematik në fakt që ka shumë vend për të diskutuar. Unë uroj dhe shpresoj që gjitha ato mesajës që ti ke për cilë për mes kësa i bisedet kënë shkuar në veshën e duhur. Dhe le të përpichemi të gjithë si shoqëri, kur flasë shoqëri qoftë ne si qytetarë, që të jemi më të përgjeshëm e më të të ndërgjeshëm për raportimin e rastave dhunës, sidomos kur betë fjalë për të miturit, qoftë për apo organizatat edhe gjithçka që ka të bëjë pikërisht me këtë, respektimin e të drejtave të fëmijëve sepse nga kjo e nisëm bisedën nga 1 qershori dhe nga 4 qershori që shënon edhe ditën ndërkombëtare të viktimave të agresionit. Faleminderit që jemi ne në studio. Faleminderit juve dhe diçka ne për fëmijët nuk duhet të festojmë vetëm një ditë në vit. Mm -hmm. Duhet që të bëjmë çdo gjë për fëmijët gjatë gjithë vitit dhe atë një ditë edhe pas po e festuam nuk është se ka ndonjë rëndësi tepër të, të madhe por gjatë gjithë vitit duhet të sillemi si prindër të përgjegjshëm, si qytetar të përgjegjshëm me fëmijët edhe të japim shembullin e tyre për të përmirësuar jetën e tyre në në komunitet dhe për t'i bërë fëmijët më më të dashur për familjen e tyre, më të dashur për shokun e tyre, më të dashur për gjithë bashkëmoshatarët e tij, normalisht edhe për më të rriturit e tyre të jenë më të dashur dhe sigurisht të jenë më dashur për, për vendin tonë, për Shqiprinë, sepse duhet po ju vjen radha atyre që ta bëjnë. Për të bërë qytetarë të përgjithshëm të, të sa ardhmes. Faleminderit. Dhe do ta mbylli me këtë mesazh, unë nuk dua as të shtoj as të heq asgjë nga ajo që ju sapo keni thënë. Ishte me ne në studio Esmeral Esmeral Xhafa, avokat dhe kemi folur gjatë në fakt për ligjet se si funksionojnë në vendin tonë sa i përket të drejtave dhe lirive të fëmijëve. Ka ende shumë punë për të bërë, por gjithsesi ndoshta një herë tjetër do të ndalemi edhe në tematika tjera. Faleminderit që ishe me ne. Mbyllim këtu pjesën e tretë të programit, rikthehemi pas pak me të tjera rubrika